E diç mund të them realisht, unë me shumë dëshirë kam që të kualifikohet Amerika për të vazhdu më tej, por duke pa dhe ndeshën e Hollandës, të më drejtën nuk është që më ngrohu shumë e Hollanda e dikushme që kishin një sulm të mirë, një mes fush, të jashtëzakonisht të organizuar, apo dhe mbrojtjen. Duke pa që farë ka të reguar Hollanda gjatë këti kampionati botëror, nuk surprizohem në qëfse shtetet bashkuar të Amerikës fitojnë, që është të vërtetë, edhe pse uroj të fitojnë, në fakt, sepse nuk janë një grup kompakt. Në gjithashtu dhe trajneri Van Gaal, në disa raste, unë nuk mund të pretendoj që jam ekspert futbolli, por në disa raste mendoj që po eksperimenton, që është të vërtetë, edhe në karjerën ti, si trajner në klubet e ndryshme, nuk është që ka pas në një sukses të madhë. Edhe në këtë rast mendoj që problemat që kanë brenda klubit, po themi brenda kombëtarës, janë shfaqur edhe me dëmtimet që kanë, po edhe me mos prezencën e disa futbollistëve të rëndësishëm të Holandës. Por nuk surprizon, them drejtën, edhe njëherë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe mund të fitojnë. Duke qenë që janë më pak më emocional në fush, janë të qetë, janë të rinë në mosh, sulmi është shumë i mirë me UEFA-n, mbrojtja është e mirë e konsoliduar, me fusha po ashtu. Urej që Pulisic të kthehet pas dëmtimit, edhe pse është thënë që mund të kthehet, mund të jetë gati për ndeshjen. Por nuk do surprizohesha nëse do ta mundë Holanda, që është vërteta me këtë lojë që ka treguar gjatë këtyre ndeshjeve të kampionatit botëror. Holanda nuk është në nivele siç ka qenë dikur dhe uroj që Shtetet e Bashkuara ta kalojnë edhe këtë fazë dhe do ishte një arritje shumë e mirë dhe për ekipin e kombëtarës, por edhe për futbollin këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse do filloj të bëhet edhe më popularizuar, do fillojnë njerëzit të ndjekin më shumë, jo vetëm sportet e famshme se cilat luan këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do bëhet edhe futbolli më popullor. Në fakt, ka një ndryshim krahasim me siç ka qenë më ashtë, por mendoj që këto kualifikime, këto ndeshje i japin një shtys shumë të madhe, po themi edhe popularitetit të futbollit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj që një pjesa parë, domethënë ndeshja mund të mbarojë në barazim, por që në shtesa mund të fitojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por prezim.